Yani Henry Dimmer koç Pakistan G Pakistan. Po, po Henry Dimmer sot është ftohtë, dje ishte ftohtë, do shikojmë nesër. Por ok, kjo është tani jemi në dietor, domethënë kjo është normal. Prap jemi mirë, si kishte prepara. Deri tani jemi në rregull. Po tani në rregull, çfarë keni parasysh? Keni parasysh ekipin, keni parasysh gjendjen? Kur e thash rregull, deri tani sot kemi stritë mas dite, gjithë jemi në rregull. Domethënë s'kemi mungesa si kishin kundër Partizani. Kjo është e rëndësishme për ne. Për koha ok, jemi gati, sepse neve edhi ne djetor është eftot, fusha është e but, por jemi regull si gjitha. Pas të nërë tek meqët të glaci, desha dhe e opinionin tuaj, në që se taka do të jetë një mërkatu të qishme në yrje, në dalje, ju do t'im një dakor, pa do të takon në shtonë? Pa do shikojme dhe do flasim, të ten drejt, unë vetë të mendoj tani për Laçi. Për Laçi do morojmë Laçi, pastaj mund të flasim për Shkodra, sepse kemi duja fundit, edhe ti e drejt. Pastaj do shikojmë për Mercato, për gjitha, por për moment jam vetëm fokusuar për Laçi nesër, sepse është shumë rëndësishme për ne. Ju pranoj që i këtë gjithë futbolistët të gatshëm. Çka do të thotë që Vladenovic është ka vështirë skemën dhe çfarë ka vendosur të bëjë? Apo Nuk është vështirë, për mua është pozitiv. Po, unë tash gjithmonë kemi 25 lojtare dhe kjo është pikët fort nga këto Skënderbeu, grupi, sepse mi si grup jemi fort. Këto 3-4 ndeshe lojtaret nga bankina shpresoj skuadra. Kur e tash unë shpresoj me loj bukur, jemi fitoj pikat dhe kjo është fort nga ne. Dhe më tonë edhe nesër, prap grup jemi gati si grupa, s'kemi mungesa edhe kjo është pozitiv. Ta do shikojmë sot kemi stëritje fundi, do flasim me stafi, por edhe njerë kjo është për mua si trener edhe për stafi ime është pozitiv, nuk është një presion. Vini pas një rëzatë i pozitiv e Partizanit, që ka do sot se me Laçin një bëqit, apo në vini të një presion edhe në të matë? Gjithmonë kemi presion, nuk më të temi jemi qetë, sepse jemi në gjusëm rruga. Për mendim im nuk berem asi gjo deri tani, vetëm jemi në rruga duhur, jemi mirë, por jemi në gjusëm kampionati. Sot neve vetëm mendoj për pikat, sepse kemi nevoj, edhe për ne është shumë rëstishme. Laçi është një skuadra mirë, ka edhe treneri mirë, dhe më tonë do shikojmë nesër si do dalim, por mendimi stafi, mendimi lojtar, pa tjetër edhe tifoza, jemi vetëm për fitore nesër. Gjose të bëjnë një krasim fasë banëve të dytë, i duan edhe 6 pikë të barazoni i fasën e parë. Po, e drejtë. Pa tu jemi, nuk është e diferenca ma, tu jemi, por e drejtë ti, po.